Përshëndetje të dashur nxënës. Tema që trajtojmë sot në lëndën e biologjisë është kontrolli i lindjeve dhe sëmundjes seksualisht të transmetueshme. Rezultatet e të nxënësit. Nxënësi në ose nxënësia përshkruan rëndësinë që kanë metodat kontraceptive në kontrollin e lindjeve. Shpjegon se gjatë marrëdhënieve seksuale të pambrojtura transmetohen sëmundje. Riprodhimi seksual zë një pjesë rëndësishme në mardhënjën një qifti. Qiftet që e duan njëri tjetrin, zakonisht e planifikojnë para prakisht kohën për të ndërtuar familje dhe për të lindur fëmi. Kështu, që për të përandaluar shtadzanin ose plënimin e pa dëshiruar, ata mund të përdorin mas ambrojtse për kontrolën e lindë Ka metoda të ndryshme të kontrolit të lindjeve, të cilat njëhen, zakonisht, si metoda kontraceptive. Metodat kontraceptive klasifikohen si më poshtë metoda natyrore, metoda barjerë, metoda kimike, metoda intrauterine. Në qëftë se i referohemi metodës natyrore. Në këtë metodë, qifti studion ciklin menstrual për të shmangur kontaktin seksual gjatë periodës ovulimi. e ovulimit. Besu e kësaj metode e 75%. Metoda barjerë që nuk lejojnë spermën të mërritje veza, Si kontraceptiv që përfshijan këtu janë prezervativet dhe diafragma. Prezervativet nuk janë gjë tjetër veçse një mbështjellje elastiku që vendoset mbi penisin në gjendje të eksituar. Prezervativi është i veshur me një spermicid dhe ky i fundit është një gel që përmban kimikate që vrasin spermatozoidët. Kjo metodë ka një besueshmëri prej 95%. Diafragma është një pajisje plastike që vendoset në qafën e mitrës. Kjo metod ka një besu shmëri prej 96%. Metodat kontraceptive kimike përshim pilulat. Pilula e mëngjesit të ditës tjetër është një kontraceptiv emergjense. Mënyra se si konsumohet është kjo. Femra gëlltit 2 pilula për nda 72 orëve nga kryre e mërdhënjive seksuale. Doza e 2 pilulave për sërit e 12 orë më vonë. Pilulat përmbajnë hormone që ndalojnë implantimin e vezës. Kjo metod ka një besu shmëri prej 98%. Metodë kontraceptive kimike, një lloj tjetër pilule, e cila konsumohet nga femrat çdo ditë për 21 për 28 ditëve të ciklit menstrual. Kjo pilul përmban hormone që nuk i lejojnë vezore të lëshojnë vezë. Edhe kjo metodë ka një besueshmëri për 98%. Metoda kontraceptive intrauterine, si kontraceptiv dhe të përmundim këtu spiralen e cila është prej materiali plastik dhe vendoset në mitrën e femrës. Kjo metod pengon topthin e qelizave të implantohet në mitër. Dhe së kësaj metod është 97%. Disa infekcione mund të kaloj nga i njëri individ e këtjetri gjatë mardhënjive seksuale. Kështu që, përmëndim këtu prezervativët, ndimojnë në parandalimin e përhafjeve dhe së mundjive seksualisht e trasmetushme, sepse ato pengojnë përzirin e lëngjeve të trupit. Ekziston shumë lloje se mundësh seksualisht të transmetueshme. Ne përmendim disa prej tyre, si është sifilizi, gonorea, sida, klamidia, hepatiti B, por ne në këtë temë si more do të trajtojmë vetëm tre të parat. I marrim dhe i shohim uh, se çfarë veçorish ka secila lloj sëmundje, shkaktarët, si kurohet dhe simptomat që ato kanë. Në qofë si referomi Sifilizit është një sëmundje seksualisht e transmitueshme, e cila shkaktohet nga një lloj veçantë bakteri i quajtur Treponema pallidum. Shoqërohet me plag në organet gjinitale të prekurve dhe me njolla në lëkurë. Kurohet me antibiotik, ama nëse nuk kurohet në kohën dhe në mënyrën e duhur, sifilizi shkakton së mundje me Gonorea shkaktohet nga një loj bakteri i e të nëjë seria gonorea. Të sëmurët e prej kërë prej saj, mund të prodhojnë mukus në piesë e daljës të organëve riprodhuese dhe ka një ndjesi djekje gjatë urinimit, një kodë me antibiotik. Sida është një sëmundje tjetër seksualisht e transmituashme, shkaktot nga virusi HIV, virusi shkatoron që lizat e bardha të gjakut, të cilat kanë përshëllim këto të fundit të ndimojnë trupin të luftoj sëmundjet. Kështu për shkak të rënjes së imunitetit, i sëmuri mund të preket nga shumë sëmundje të tjera, ndihet pneumonia, kanceri i lëkurës ose numri i infeksioneve të tjera. Virusi HIV transmetohet nëpërmjet përzierjes së lëngjeve trupore, si për shembull gjatë kryerjes së marrëdhënieve seksuale të pambrojtura, gjatë përdorimit të gjelpërave të njëjta midis një individi që mbart virusin HIV me një individ të shëndosh. Ky virus mund të përshkoj gjithashtu placentën dhe të hyjë brenda fetusit. Më pas, së bashku në grupë, do të diskutojmë për për forcueset të mësimit. Ndërsa, si dhe ty shtëpje, ke një ushtrimi 6 në numër në në faqja 71. Ju roj punë të mbarë dhe ju flenderoj për më mundjen të uve.